Se tog jag en till, för då kan jag göra marsch omkring. Se, nu. Och problemet är att jag har passat dem till sju. Ja, och se. Se. Tars. Kutse, tse. Po që top se se heke, a që ka që harkin e gjatë jale? Po e hark, që sartë. Po, e pipi shkurt? Pipi shkurt që, një që dy. Një, një. E që se ky, ta në vitin e ashëm që tu më putët, vje ma nga të afrohet, jo me shku të tje. Gjithë ma në afrohet. Pa, dhe që kjo ko kanë kodër që sa? Jo, kjo është që. Që juja, ta është që ta, që se tu ka shumë, që ta do të me ka tjetër, ta është këshore. Këshore, do të me lën ta është. Që ta që kone më hip, pa tjetër është më hip një altë. Edhe një që që të qëkurët, dhe që të kafe që shkë në lëmë. Dhe, për momentin që të në hekën... E kjo gatja që vjenë këmë i tash? Që kjo që kjo rrëja, rrëja që kjo? Pa të gatën do të me putë në qëtu hu, se të kjo në thate. Kjo në kjo se qëtë që ti dikun pare një qëtë, që arrinë qëtu. Nga t'ja 10 cm ma njatë një është rritë gjithë nëllë. Gjullë, që të tjera kjo. Më thonë tipe do me bo hark të rëmëllok këto. Mës me lo nëllë me shku për e ma shumë. Nuk ka nevoj që nëllë. Po, po që ato dik nëllë që e në tash atje? Tash to, të shtu kemi e fa problemi, po... Këtë një hek... Një hek që tonë, një lo vetëm që tonë, po... Ma prish planin e qësajnë, do të një lo pa tjetër një arqetu se vjetë. Shnosht të në vitin e ashë, ma i që i kitë. Pak me ditaj, dinë shka do të një bon. Shoqen bi shoqen zvon më konë. Nej. Që e unë ngrej, më sëgut. Nalë, gjemë, gjemë.